Të ndëruar të praneshëm. Të ndëruar të praneshëm. Përfaqësues të institucioneve komunale, përfaqësues të shoqatave të dalur nga lufta, dhe ju, musafir të ndëruar. Mirë se keni ardhur në ceremoninë e promovimit të veprave të profesorit Nusret Plana. Sot do të promovohet libri Never Forget, Mos Harro Kur, të autoreve Nusret Plana e Agem Aliçkaj. Po ashtu, do kemi rastin të ndjekim edhe filmin dokumentar Kush i vret fëmijët të producentve Nusret Plana e Esat Shala. Ky aktivitet është organizuar nga Drejturia për Kulturën dhe Sportin dhe Komuna e Vitis në shenjën nderimit të 5 majit, ditës së dëshmorëve të komunës sonë. Në emër të Drejturisë për Kulturën dhe Sportin, ftoj drejtorin Zotri Valmir Sahiti për një fjalë raste. Të ndëruar praneshëm, i ndëruar kryesues i Kuvendit Komunal, baza që majnë nga shoqata e familjeve dëshmorëve, përfaqësues të institucioneve të sigurisë, të ndëruar përfaqësues kler fetar, drejtoresha e arsimit, të ndëruar praneshëm. Drejtoria për Kulturë dhe Rini dhe Sport në vazhdim aktiviteteve të saj ka organizuar edhe promovimin e veprave të Nusret Planës. Nusret Plana është një nga figurat më eminente kombëtare i cili ka dhënë kontribut të shmuar edhe në luftën ushtrisë shqiptare të Kosovës. Sa herë e kujtojmë atë zërin ndriçues të Radios Kosova e Lirë, e kujtojmë Nusret Planën, i cili në atë kohë ishte shpresë për popullin e Kosovës. Por Nusret Plana rrugtimin e tij nuk e ndali edhe pas luftës. Ai ka hedhur në dritë botime e vepra të ndryshme, dokumentar të shumt për ta sjellur në dritë luftën e lavdishme të ushtrisë shqiptare të Kosovës, por edhe për t'i hedhur në dritë krimet makabre të shtetit serb. Prandaj profesor Plana, jemi nderuar që sot je këtu me ne për të promovuar veprat tuaja, sepse me drejt veprat tuaja janë pasuri e madhe kombëtare. Rruga jonë e lirisë përmes veprave të Nusret Planës tregon që rruga jonë e lirisë ka qenë rrugë e mundeshme e rrugë e sakrificave. Preambul e gjitha përpjekjeve për liri ka qenë lufta e shenjtë ushtrisë shqiptare të Kosovës dhe dëshmorët e kombit. Fatkeqësisht edhe sot mbi 2 dekada pas po vazhdohet të sakrifikohet për liri. Djemë tonë më të mirë gjindëm pa drejtësisht duke u mbajtur në Hagë për qëllimin e vetëm, vetëm të denigrohet lufta e lavdishme e ushtrisë shqiptare të Kosovës. Prandaj jemi këtu edhe në emër të institucioneve komunale për si qytetarë të vitinëse të Kosovës që nderojmë dëshmorët e kombit, ata cilët janë më meritorët për lirinë dhe gjithçka që gëzojmë sot. Nuk dua të jem më i gjatë për shkak që kur është Nusret Plana fjalët janë të tepërta, sepse veprat dhe puna e tij kolosale flet mbi gjithçka. Lavdi dëshmorëve të kombit për jetë minjas për veprat e tyre për adhëjot. Faleminderit. Ftoj zotri Qemail Regjepi që në emër të shoqatave të dalura nga lufta t'i përshëndet të praneshmet. Përshëndetje të nderuar të praneshëm. I nderuar i profesor Nusret Plana, kryetari kuvendit, komunës Vitinjës, drejtoresha arsimit, komandanti policijës, kryetari degës Lëvizje Vendosje, të nderuar të praneshëm, ku tha dhe paraforësi se fjalë tona janë shumë vogla duke krahasuar veprën dhe punën e profesorit Nusret Plana. Zari ti ishte jehoni lirijes, zoni ti ishte top për Kosovën, zari ti ishte mobilizim i popullatës për liri dhe atëve. Prandaj, zoti profesor të uroj shëndet, të uroj punë të marë,
që zbardhe historien, se historia kur shkruhet aja nuk harrohet. Prandaj ju janë minjos edhe për ftesën drejtor kulturi një sport, falinderit, unë me kash për fundoj, ju lumt, ju përgëzoj për punën, prandaj liria ashtë so që festojnë por gjoku dherë dërshmorve kry me komandantin legendare dhe mjashori. Lavdi të gjithë të rame për liri dhe adhej. Falinderit. Nusrat Plona është krenaria e Shqiptarisë. A ishte folesi i par i Radio Kosova e Lirë, e më vonë edhe redaktori saj me librat e ti, a i ka dëshmuar botës për krimet sërbe në Kosovë dhe për luftën e pastër të UÇK-së. Jam enderuar që taftoj para jush për të shpalosur veprat e ti publicistin e madh shqiptar, profesorin Nusrat Plona. Të nderuar dhe shumë të respektuar motra e vëllezër shqiptar, të nderuar përfaqësues të institucioneve komunale dhe qendrore, i nderuar i Valmir, që u bërë sebeb për të në bashkuar sot në këtë datë të shenjtë të dëshmorëve të komunës së Vitis, faleminderit shumë për prezencën tuaj, për pjesëmarrjen tuaj në këtë promovim të veprave tona, sepse këto vepra nuk janë Nusrat Planës, por janë vepra të popullit tonë shumë vuajtur dhe liridashës, vepra që djemë dhe vajzat tonë më të mira, nënët dhe babalarë tani kanë shkruar me gjak, me gjakun e tyre të njom, me gjakun e derdhur lum, vetëm me vetëm që sot të jemi të lirë, të gëzojmë lirin, të qlirohet Kosova dhe të rrugtojmë drejt bashkimit tonë kombëtar. Unë vi prej shtetit më mik të shqiptarëve, prej Shteteve të Bashkuara të Amerikës, të cilit pas gjakut të derdhur lum të dëshmorëve dhe martirëve të kombit, respektivisht pas ushtrisë lindtare të Kosovës dhe pas Zotit i përkulemi. Domethënë i jemi mirënjohës dhe falendërues për jetës Shteteve të Bashkuara të Amerikës, përkatësisht NATO-s që na ndihmuan të çlirohemi nga barbaria dhe mizoria serbe gati dy shekullare mbi ne. Këto vepra që sot janë para jush janë thjesht në funksion të mosharresës së kujtesës historike. Unë pata fatin që këto ditë këto vepra të promovoj edhe në New York, edhe në Washington, t'i fusë edhe në Bibliotekën Botërore të Kongresit Amerikan, edhe në Chicago, edhe në Detroit, pastaj t'kaloj edhe në Kanada, në Toronto dhe në qytetin Berri, ku morën pjesë shumë shqiptarë dhe shumë miqtë të shqiptarëve, Amerikanë dhe Kanadezë, dhe cilët thjesht u shokuan kur e morën në dorë librin Never Forget, mos harro kur. Është një libër i vogël, por me përmbajtje shokuese, që po e shihni, është afër këtij libri të madh, në fakt është përmbledhje librit Terrori i Serbisë pushtuese mbi shqiptarët, 1824-1999, e këtij libri që tashmë edhe parafolësit e thanë është promovuar pothuajse në gjithë globin tokësor dhe i ka përjetuar më tepër se 120 promovime, gjithandaj qendra më të njohur evropiane dhe botërore, madje deri në Australinë e Largët. I vetmi qëllim i rrugtimit të autorëve të këtij libri, sepse thash autorë janë në fakt janë më shumë se 570.000 shqiptarë, dje me vajza, nëna dhe babalar, të cilët u terrorizuan, u flijuan që nga vitin 1844 deri në vitin 1999, një periudhë gjatë ku gjatë kësaj periudhe hiç më pak se 35 programe, 35 elaborate nga qetnikët e Serbisë pushtuese dhe gjenocidale u përgatitën për zhdukjen, për shfarosjen kolektive të shqiptarëve nga faqja e tyre. Për fatmir nuk janë rritën, ky popull ka mbijetuar, mbijeton, jeton, punon, zhvillohet, përparon dhe unë jo rallëherë quaj popullin ton, popullin Pellas Gojlero Dardan, përkatësisht popullin shqiptarë,
që është krenaria e Evropës, sepse është vrarë shumë herë, por është ngjallë dhe është ringjallë shumë herë, është si Feniksi, një herë vritet dhe 7 herë ngjallë. Kështu që është nderë, pse jo dhe mburrje, që sot po i promovojmë këto vepra, e në veçan ti veprën, terrori, genocidi serbisht shqiptar të 1894-1989, që unë dhe bashkautori im, i cili është sponsor general i këtij libri, një shqiptar amerikan, një advokat i përkushtuar i familjes patriotike Aliçka nga Deçani, Agim Aliçka, i cili edhe ai në fakt u bë sebeb si shtet populli që ta bëjmë shumë shpejt këtë libër, të vogël, të lehtë dhe të shpejt për të shpërndarë, sepse qëllimi i tij dhe imi ishte që sa më shumë dhe sa më shpejt të shpërndahet ky libër gjithandaj Evropës dhe botës dhe t'ia përkujtojnë edhe popullit tonë shumë vojtur, edhe miqve tonë evropian, botëror, e sidomos atyre amerikanë që na ndihmuan, çlirohemi nga këta barbarë të Karpateve, t'ua rikujtojmë vojtjet, tragjedit, dhimbjet, dhunimet, djegjet, karbonizimet, dëbimet biblike nga troje tona shtërgjyshore, dhe t'ju tregojmë që jo vetëm që e kemi merituar lirin, por këte është dosht të kemi shumë herët, sepse jo rrallë herë në promovimit të tila e them që çdo drejtësi e vonuar është pa drejtësi. Dhe për fat keq, kjo Evropë, edhe e djeshit, edhe e pardjeshit, edhe e sotit, vazhdan ta përgdhelë Serbinë pushtuese dhe gjenocidale, dhe ajo të mbetet edhe më tutje e përgdhelur e Ballkanit, me gjithë këto krime dhe barbari që i ka bërë mbi popujt e tjerë, mbi kroatët, mbi bosnjakët, e në veçantë mbi shqiptarë. Është fatkeqësi, është tragjedi për opinionin përparimtar evropian, evropian dhe botëror, që nga kjo Evropë ashtu quajtur demokratike edhe më tutje miklohet, përgdhelet kjo Serbi fashiste e cila nuk lat zezë mbi tokë pa i bërë kombeve tjera në veçantë shqiptarë. Ju e dini të dashur vëllezër e motra, vetëm fëmijë në luftën e fundit 1998-99 na i kanë vrarë këta barbarë 1392. Që kur i kam treguar kryeministrit Kurti të dielën e kaluar, që u takua me te dhe që tema e takimit ishte ngritja obeliskut të vrasjes së 1392 fëmijëve, i cili obelisk për fat keq mungon dhe nuk është finalizuar edhe asë që është filluar të ndërtohet për vrasin e 1392 fëmijëve, u shokua dhe ajta, nuk e kom ditë shifrën e vërtet të gjithë këtyre fëmijëve, sepse gjithmonë liderët tonë të gjitha partive politike pas një përjashtim, vazhdojnë të të qitojnë në tasha kandishin kur është fjalla për shifrën e vrasis e fëmijëve. Dhe gjithmonë ju themë mos një vërë, mos i vrani për shdyti e fëmijë tonë, se nuk janë 1133. Si që referohen të Natasha Kandici. Po janë 1392. Në atë librin tim të trosh, në librin ton, librin e shqiptarës, se nuk o libri imi, atë e kanë shkruar shqiptarët unë, vetëm e kanë përgaditur me ekipin time, janë 1392 veç në periudhën në vitit 98-99. Edhe 20.000 janë të vrarë në periudhën në vitit 1980-1997, për cilët jam i bindur asë 90% e popullit tonë nuk e din. Nuk e din shifrën e vërtet. Sepse nëse nuk bëhen publike këto, nëse nuk promovohen, nëse nuk shpërndohen për gjuhët uja, si që është ilustruar në nën gjuhë këj libri trash, shqip, anglisht, frangisht, gjermanisht, turqisht, serbisht, macedonisht, japonisht, suedisht, nuk e ka bërgj opinioni evropian dhe botëror me ne i rikujtu dhe i mjetë tona, po na me jo rikujtu atyre që në ndihmuan për të shkruar. Dhe kër i mori vesh kryeministri këto shifrat vërteta dhe i dhash librin, për të sotën herë ua kam dhe liderve tonë, të gjitha partijë politike, ju kam thonë, që ka që borgje këtë shpërndohen një bërët vërtetën tragjike dhe të hidhur të popullet tonë. Tonë e dim që borgje kanë pasë institucionit tonë, a mi bo këtë punë, përkatësisht Akademia e Artëve dhe Shkencët, Republikës Kosovës, Instituti për Histori e tjere tjere, por për fatë keqë që 23 vjetë ata janë në gjumë, për të mos të në kohë. Dhe ma hanë, punën e institucionive të akademisë, edhe të akademisë së Tiranës, përkatësisht Shqipërisë Lundineze, edhe të Shkupit, po e bëjnë individë, po e bëjnë idealistë, po e bëjnë patriotët dhe dhëtarë të vërtet, që fund dhe kryë, qëllim dhe synime kanë, dhe ma hanë, projektin kombëtar bashkim në trojëve shqiptarë. Dhe prandaj, sa do që të flasë,
Për këto vepra e di që fjalet janë të pakta dhe nuk mjaftojnë. Unë ju jam sinqerisht falenderues dhe mirënjohës edhe për mes prezencës suaj. Unë edhe pse këtu s'po e shoh kryetaren e komunës së Vitisë, mikun tim shumë të çmuar dhe të respektuar zotrin Sokol, sigurisht është i nxënë dhe i ka gjendë të vete, sepse i këto data tash 4 dhe 5 muajin, ju e dini që i kemi data shumë të rëndësishme dhe prandaj unë e falenderoj edhe zotrin Sokol që përmes Falmirit dhe përmes jush ne ka mundësuar promovimin e këtyre veprave të shenjta, sepse janë të shkruar tashmë gjak edhe sot në komunën e Vitisë dhe prandaj edhe një herë ju falenderoj për zemërsisht, për prezencën tuaj dhe në këtë atmosferë kaq madhështore që ne keni bërë sot me rastin e promovimit të këtyre veprave që do të përfundojmë dhe do të përmbyllim edhe me filmin dokumentar i verzionit të shkurtër që quhet Kush i vret fëmijët. 5 minuta është krejt, por mjafton sepse është shokues, sepse në një farë forme e vërteton vrasjen e 1432 fëmijëve tonë, të cilët u vron vetëm e vetëm se ishin shqiptarë. Dhe prandaj në funksion të mos rresës së kujtesës historike, po e bëjmë edhe këtë promovim sot, duke e falendëruar përzemërsisht për prezencën tuaj. Shumë falenderoj. Faleminderit profesor për kontributin e tij të veçantë. Institucionet komunale të Vitisë sot do të ndajnë mirënjohje për profesor Nusret Planën. E ftojmë kryesuesin e kuvendit zotri Bekim Azizen, drejtoreshën e arsimit zonjën Fatbardha Emine dhe zotri Qemaj Regjepin që të ndojnë këtë mirënjohje. Në vazhdim do të ndjekim filmin dokumentar Kush i vrat fëmijët.